vzimajući jedan dan po mojne mjetisit, është organizu një ora hapë nga 57, me qenë se dhe këto janë në kohatër të paketët të librët të klasave të 7, ku është një përmbledhje e punës, e përmbledhje e punës një vjetore të tyre në këtë rënd, dhe përmbledhjen ata kanë bënë në këtë temë, unë dhe planetit tokë. Për mbrojtjen, për shkatrimin që i vjen nga njeriu planetit tokë dhe cila është qëllimi i orës se çfarë do bëjmë ne si individ për me shku drejt të përmirësimit të pushteve të tokës. Unë dhe planetit tokë, temat janë në temat energjia së ardhmes, pra ne dimë që energjia prodhohet nga burime të ndryshme, disa burime janë shumë të dëmshme në çdo drejtim, si nga në biodiversitetin e tokës, ashtu dhe në shtresat që rrethojnë tokën, gjithashtu mjedisi pasër jetës shëndetshme, zhgrupi tjetër, dhe aushemi shëndetshëm. Të gjitha këto në kuadër të unë dhe planetit tokë. Dhe objektivat përkatëse për këto për këto orëmësime. Grupi i parë është i energjisë, grupi i dytë, të vajza që do nëmojnë janë për mjetisin dhe grupit të rritë për ushqimin. Janë të pun grupit, pra i kanë organizu vetën në nxënësën. Do të afiloj me orën e mësimit, duke rikujtu konceptet që ne kena marrë gjatë vitit. Qëfar ju kujton koncepti energji? Qëfar ju keni mësu për te? Dhe një diçka, tu është e lidhë me ora e mësimit dhe me lanën e fizikës dhe me lanën e biologjisë, me lisën mësusja biologjisë në fashë. Atëherë, vazhdojmë të plotësoni me rrallë, çfarë ju kujton në konceptin energji? Lutem, se cilë me rrallë, një nga një, visë ju lindë, lutem, me rrallë, nuk ka nevojnë në thanë në me. Ja, dhe shkruj. Hajde tjetër, me rrallëtin, në mësë në. Ma poshtë. Po, transformime, shënërime të energjisë. Qëfar është energjia? Aq, e do të thoni me gojë, tute. Bëneve një... Pika-pika, se do të thoni pasaj. Vazhdojmë tjetër. Lys, në po nevoj me ofran, ju kujtoj një koncept, vazhdojmë. Shpejt, vazhdojmë tjetër. Loje? Loje dhe energjisë, po? Shkuj shkur, se si nga ko? Në dhujme të rri për të rriqme, po? Tjetra, që ke vudu shqitita? Më rrët, putem? Dhe jo rri për të rriqme, tjetër, burimet e energjisë. Ka tjetër? Nej me ne? Jo. A mund të shtojmë të ku shkon tendenca e energjisë në këto ditë? Cila është nevojshme? Dhe për qa duhet të menojmë? Po, vazhdo. Plotoje. Për qëfar ne pra po tentojmë të gjithë drejt kujtë? Komunikojit rukëve në mëzat? Energjia pasër. Drejt energjisë pasër. Atyre në sot do kemi temen energjia pasër. Vazhdojmë me konkursin. Klasarë, që është energjia? Bo, njeni për ju. Në që është në tjerë të bërë dhe të kryërë për në jo, nuk më vjetë asë në tjude, për vjetë në shëndorë. Cilat janë burime tradicionale të energjisë? Vështë, për
mire, shte drejta ju. Për në tradicional televizja, djeli, era, uj, dhe... Se ke ca që përë? Që të fejë? Atëherë, 2, 1. Do t'i jepen? Do t'i jepen? Tu. Do keni nga një për me lidh me shigjet. Do lidhni me shigjet. Dhe pasaj do në i spigoni. Êshtë kush e krujnë ma shpejt, fiton dhe t'ike në shpejtis. Atyre vazhdojmë në shpallë në një dhe në një shikojmë sa të sa të kajkini, kalonit të fute, demonstrone. Pa qire? To ma duke. Një sekundë, së tonë në sekundë. Po? Energia hidrocentrale e gjyra shkojnë energi kinetike dhe energi në elektrizjes. Pra energia hidrike, po, në regu? Është një centrale teorike që ka bën energji mekanike, po, që ka bën energji elektrike, dhe centrale të shumë që ka bën energji kimike, që ka bën energji mekanike dhe që ka bën energji. Ka shumë sa? Po, vendosja ti që të bën. Skinat. A? Skinat në nëse si e vendosë pa kina shumë të. E gjë me një mund. Gjise si ma në para, ta kemi tu. Dhe shëre një, a dhe një përpiti tërë, sa të si? Energia kimike, në energji në energjisis, energia e zahitimit në energji kimike, energia kimike në energji në elevizis, dhe energia elektrike në energji kimike. Sa të të bërë? Vazhdojmë të përpiti tërë, në shahat. Përsëri, do të plëpsoni. Por, do të plëpsoni duke i ngjitur. Duke i ngjitur. I keni etiketa të gjitha. Kujdesni si të mirë. A keni të gatuar. Janë 7? Shikoni, janë 7? Dhe zna? Janë në takë? Ju me shumë jam shqituar që jo e jam përmi në vitë. Ta shikoj pësa i një pasat. Nuk është me shpecisë, nëse se ishë në gjithë tjetër. Pa shpecu të bëmë. Atirë, dhe tu i ta shikoj në gjithë? Është energjia e biomasës, energjia geotermike, energjia e ujit, energjia e erës dhe energjia e nukleare. Shumë sakt. Shumë sakt, e dy. Vazhdoj. Kujdes, skeme që dojo, e jo, aty, këtu në mes. Shikoni, ju studione, se për ju është pytja. E nëse këtë. Të dy grupe të bashkë keni. Keni dy shqitjeta. Do dalin dy përfaqësues. Një nga... Një një grupë një nga zërë tjetër, shpejt lutë. Në kohë që do t'ju themë, mërë një shqitjete, që t'ju kapin dorat diqka rrasisht. Po, mërë, një gjitë. Êshtë gjitë? Da një vetë. Atyrë, gjeni, ku i keni? Vendosën gjitë.
Mendoj ose do flasësh për të. Po, do fitni për ato, do kur unë do t'ju drejtoj pyetjet tani. Gjithsesi ju shpjegoni atë që ju vendos një herë, pastaj ju drejtoj pyetjet tonë. Mos e bëni bukur. Vendos atë që jeta. Do flasësh ke Kristi fare? Po. Bashkimi atomik, energjia e diellit prodhohet nga kombinimi atomeve të hidrogjenit me. Pra në atë pamje çfarë ke paraqitur ti? Kam për paraqitur bashkimin atomik që bëhet për të përçuar energjia diellore, për të përçuar energjia diellore dhe rezaltimin diellor. Pra në cilin burim energjie të kemi bashkimin e atomik? Energjia diellore. Tek energjia diellore. Vazhdojmë të plotësojmë me shokun, pastaj të vazhdojmë me pyetjet e tjera. Vazhdo. Zbërthimi atomik. Në të cilën e zbërthimi një procesi të ndarjes e një atomi në dy atome më të vegjët. Këtyre dy atomeve nuk i nevojitet e gjithë energjia, dhe ajo që energjia e mbjetur çlirohet si rezultim dhe sintezim. Jo pëshem, është një që dahet në energji të tjera dhe të sisteme në sëmana fizike është e fshirë për ju, është vetëm pjesë të kurim. Atëherë vazhdoj, Krisi, dhe për ishte borimi që bazosh në atë, ishte djedore, energjia djedore. Du energjia diellore, në çfarë lloj burimesh hy? Të rinovueshme apo rinovueshme? Di avantazhet dhe disavantazhet. Energjia diellore hyn në burimet e energjisë së rinovueshme. Avantazhet e energjisë diellore janë që lënda e parë është fala, se energjia diellore nuk ndot, energjia diellore nuk ndot dhe energjia diellore nuk ndot. Ndërsa disa disavantazhe janë që ndërtimi prodhimi i paneleve diellore është i kushtueshëm dhe dielli nuk është në të gjitha stinët i ngjet, që ne mund të kemi energji diellore konstante. Shumë sa. 5 pikë. Bravo. Vazhdo. Pra njëta situata është edhe për dy, për burimin e energjisë me këtë lidhet ajo dukuria jo vetë zbërthimi. E mësoj di ato se të mund të. Okej, keni punën grupe shumë mirë. Vazhdo. Vendose sipër, s'ka problem. Vendose
pamje aty, keni disa figura. Kushtë të një përfaqës në ju? Do interpretoni figurat? Do në thoni këtu kuri? Po vazhdo. Zilë grupi A pa të lartë, grupi B pa poshë. Në të rëgo figurat, zëni zilë se cilat jo? E është djedi. Po? Për që e imi të formje? Për që marrë dojtë kurje? Imi duke fëllë për efektin sërë dhe kemi prashtë të djene rezatimi që a i vend një tokën dhe dëmtimin që rezatimi delor i sërë tokës. Efektin sërë? Po. Ideja efektin sërë? Në që kuptim, se një kemi prashtë të sërë efektin sërë është një kuptim që në që se kemi parë në një sërë për jashtë edhe pëse mund të jetë një mod të përiftot brenda në sërë është një mod të ngrot përstu që toka i bërë një kurthë rizeve toka i bërë kurthë? Kush e bërë kurthë? Shtrinë kush e bërë kurthë? Shtresat atmosferit të tokës gazrat? Si këna që gjerat? Gazrat sërë? Gazrat sërë, që përvoj? Si në shtresë? Që formuar që dëmtoj shtresë në ozonit. Gazat sërë, dëmtoj pasaj gazat sërë që uen gazat që ka. Pasaj janë gazat shtesë dhe sërë që ne i bajnë gjatë të djekës të tyre. Dhe këta gazra nuk në jonë që i të gjerë. A e shpi sa e të shokë. Në gjerë? E fiti sërë në që vitë me shpjegoshë në kalli për... Vetëm të shpjegosh të cilës efekti sërë. Mos ka do të pytja shumë. Dako? Pra toka është një sërë e vogërë. E madhe, të falë. Të të mëna të kundët. Pytja së shepdo. Atërë nga tre pikë dhe të dy pikë. Vazhdojmë e gjojmë e shumë. Për në vëzhë në sërë. Po vazhdojmë në mështë? Vazhdojmë të cilës shumën nga fabrika të rëzina. Djenja e naftës, ato rrisën topën, e cila pengojnë rrisët të djelë të bjenë të mamë në taj dhe kryojt një mbroj e brendshme dhe jashtë atësirë e stokë. Po përdorimi shumë të i dëkyre basrave mund të atësoj topën në një zetësi tjetër e cila do e prisa e kur lipin topën. Po, dhe si e kina qëjtë një këte? Ngrënë një pa. Figura e parë është se toka është brenda një kutirë që në përfaqëson e vitë një serë. Ngrënë globale. Figura e... Globale, ka i po? Mëse e ka është apo aty po? Kasojnë. Figura e dytë përfaqëson... Shkrivin a kutanë. Shkrijen e apunajrë, i cilat përshkaf të mbrojës globale, djeti i shkrijen apunajrë të cilat japën një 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 një. Figura tjetër është temperatura e lartë e globit e cilat rritët përshkaf të mbrojës globale. Temperatura globale e shritja temperaturës mesatare të tokës, ajo vepronë si një organi organi roti cili e nëzirë tokën. Për shkak të gazeve sera. Aji në shumë vendi, për këte shkak po shkrinë akunjaja dhe nivelli i oqeani gjithmonë në rritet dhe dollin përmbytje dhe dimri dhe vera gjithmonë në zërë. Dhe kjo ndo për shkak të aktivitetin njërëzorë. Dhe për para e të njërë, vera dhe dimat të blokë. Aktivitet shumë dhe që përqesur të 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 njërë kjerë. Në që përjeti shumë njërë që përqesur. Të duja? Jo, në sërë në mi e të që i patre kisha të sërë pikë një kisha. Në dhe shtë më patre. Në dhe dhe më rëndë katë. Katër se të cënë. Hiqë. Se në bëdën e fikserë. Kush janë gazrat e te përta që dalin të talin në këtë moment? Se në një pigje. Jo, si bërë në rëndë një morë. Ja, në një pigje morë. Shto e një të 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 Pytjene një një vëtë punë. Dako?
Transformimit energjisë tek biomasa. Kalimet e çmërisë. Kjo ishte. Pastaj. Po. Vado i dhe do të mika. Ja. Ni. Energji. Ja. Yes. Po. Turbina. Ja, avantazhe? Po. Sa marrë po, kush jam? Cile nga avantazhe? Kërkosa sa nga pe, sa disa? Ti një do të posë. Lëna e para shpallës. Bravo. Kakte, pastaj punë. Banka. O besoj të dashur. Atje, kush është? Krisi, vazhdo. Tani shihni fitu, kalon nana ti. Ti enigma. Dhe. Tani kalon ti. Kalon ti. Atë. Nuk ka të vëni kalon. Thank you.
energjia. Jemi ishmë. Në momentin e stafës. Se ka frukimin e mëll. Po, ka frukimin për momentin e stafës atë marë. Po, do të shpjegosh vetëm atë. Është kariku vetëm me energji djelore, ka gërmullu energji djelore. Vazhdoj mjetin e dytë.